아이 카드 좀 가지고 Ζωία Μινίστα, η Φαλενγκέρη και η Ζιώδα Τελβασάνη είναι η πέστα μας. Με σαν παϊλέτ, με σαν αμιλίδο Μαρσίμι, αριστερά πάλι, και η Μινίστα Αρσίμι, τον τόδο πέστα μας, με χιουτέ την Αρσίμι. Με αυτά τον τρέτα, σε κουρετάρ βασκή, σε χιουτετάρ, σε ίσ μισούς, διένει, shumë i gëzuar, vjen shumë i lumtur që vlerësohet kaq fort e përfaqësues qeverisë së Rama në këtë 7 mars, në këtë ditë të lumtur dhe të bukur për këtë, jo vetëm për mësuesin, por edhe për fëmijët, për nxënësit, për ato që sot ka shkuar në shkollë duke dhuruar një tufë lule, një peshqesh mësuesit të cilët i mëson, para këtyre mësuesve të cilët nuk kanë kur moshë për nxënësit e tyre, të cilët i respektojmë me kaq entuziazëm, me kaq gëzim, me kaq lumturi, sepse janë ato të cilët na kanë rritur, na kanë edukuar, na kanë mësuar dhe na kanë bërë këto që jemi sot. Zoja Ministre, Elbasani sot nuk është thjesht një ditë arsimi, por ne sot vendosëm edhe një buket me lule në memorialin e arsimit, në shtatorin e arsimit, ku i kushtohet mësuesve të qytetit dhe të qarkut të Elbasanit. Nuk ka vend në Shqipëri ku të mos ketë dorë elbasanlijut mësues. Nuk ka vend në trojet shqiptare ku të mos ketë elbasanlijut. Nuk ka vend tashmë në Shqipëri mësues që të kenë mbaruar Universitetin Aleksandër Qumari. Doja të kujtoja, në base nuk është vendi, por edhe të kërkoja, na vjen shumë keq, pakto, i brezisi kjo unë i përkas, që nëse kemi endë normale, që ne na morën normale në Elbasanit, pa në pytur, që ne na morën normale në Elbasanit, pa kërkuar një mendim, duke na humbër një histori, por duke humbër atë brezë nxënësish, dhe studentës që t'ilë që nga e shkollë, që kanë mësuar djetë të breza përmërësisë sepse sistemi arsimuar ka ndryshuar. Por, ajo do t'ishe një bazë dhe të shikohet mësia për të kenë një bazë shumë e mija për ato një vazhdojnë studimet në djeket e mësusisë, duke i kenë një shkollë e mesme profesionale, si të gjithë shkollat e mesme profesionale që egzistojnë sot në Shqipëri, dhe cilat për i kushtohet ka shumë përmëndje dhe ka shumë rëndësi nga qeveria Rama. Unë nuk du të zgjasë ma i fjallim, se s'ka gjëmë të bugur me qenë me disë ju sësot, ju rojë edhe njerë gëzuar shtatë marsin, gëzuar për ju, gëzuar për familje të uja, gëzuar për gjithë qytetarët e Elbasanit, gëzuar për gjithë Shqipërinë, pa që shëndet, jetë të lumëtër dhe tjerë qofshin gjithmon të sukseshëm për edukimin e mbrezit rritë, për edukimin e mbrezve të tashme dhe tashme për cilët ka shumë nëvojë vëndet e Shqipëria. Ju faleminderit. Thank you.
Këtë e mësimës në të e parë.